Në qytetin Studenti ka përfunduar rikonstruksioni i 11 konvikteve dhe janë drejt përfundimit edhe 6 godina të tjera. Gjatë inspektimit të punimeve, Kryeministri Rama theksoi se edhe në qytetet të tjera, ku ka rezidenca studentore, puna po vion si pas parashikimeve. Ne jemi në kohë për t'i akomoduar pjesën të madhe si duhet. Tani kanë mbetur këti sa këtu, plus di isha në Korçë, Korça ka filluar, Shkodra po ashtu është në procesë dhe ka filluar fillon këto ditë, sepse gjithçka është bërë gati, Elbasani, Vlorën dhe Gjirokastër. Këndimi i punës për kampus, si do bëjë ndryshime në mafë. Ndërkohë, kur i bashkjaku Erjon Veliaj, tha se karta e studentit pritet të fuqizohet nga 1 tetori dhe se skema e saj do të zbatohet edhe në qytetet të tjera. Një gjë që na ka shku shumë mirë dhe ne në fakt data në 1 tetor do vazhdojmë fuqizojmë pa kartën e studentit. Ne zëri lidhim marrëveshje me një bank tjetër që i bën interesat zero për student, pra për të hapur një kartë për një transaksion, lekë që sillen aty të shtëpisë, llogari bankare, një kredit but për studimet, mund marrë dikush 500-1000 euro. Kështu që me kartën kemi kaluar 120 shërbime, pra 120 le të themi vende të dyshme ku përdoret. Kështu s'do t'i them emrat e bankave tani, po nga eva tjetër përveç kompanisë celulare dhe 3-4 banka ofrohen. Dhe them që me kartën realisht jemi në gjendje ta implementojmë qytetet e tjera. Pra ne kemi skemën gati, e merr Durrës, e merr Elbasani, Korçë, Gjirokastër, Shkodra dhe mbyllet kjo histori e kartës. Ndërkohë punimet edhe në 3 godina të tjera do të nisin javën e ardhshme.